Të dashur Televizikus të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, pas saj pauze publicitare, kemi në studio me të ftuarin ton, juristin Ervis Zholi. Ervis, po ndaleshim tek analiza e një epitetit që ti the, dhe më preferoj ta ritheksoj burnout. Faktin që sistemi drejtësi dhe vettingu duhet ta shohë sistemi drejtësi në tërësi. Pra nuk janë të korruptuar. Nga themelet më sakt. Nga korruptuar vetëm gjykatësit, gjykatësit apelit, gjykata e lartë. Administrative, por... gjitha gjykatat që përfshin Shqipëria dhe legjislacionet shqiptare. Por, shiko, vettingu duhet të shtrihet më tej. Kemi shumë gjëra, kemi probleme në hipotek, kemi në shumë dikastere që janë pjesë një korrupsioni. Kemi probleme të mëdha edhe në transportin rrugor. Kemi shumë probleme. Janë unë me këtë rast dua që të them dhe diçka në vitin 2012 mos gaboj është bërë një kontratë që shfrytëzimi i atomjeteve në Shqipëri për kolidim bëshën nga shteti dhe sot është në privati dhe nuk hapin degë të tjera kur njerëzit presin radhë dhe marrin lëmosh sepse makinat e tyre nuk kalojnë për një defekt vogël dhe marrin. Dhe ajo është një pjesë e një far korrupsioni, si një shembull, por është pjesë e një far korrupsioni. Sepse çdo njeri e ka ose ka në rregull makinën e tij, pagon 20.000 lekëshin. Po këto lekë ku shkojnë? Në dorë të një individi apo në dorë të një më të madhi? Janë shumë rrjedha të një korrupsioni. Korrupsioni do vazhdoj, por duhet të jetë shumë i pakët. Korrupsioni është i fshehtë. Është një rrugë shumë e fshehtë. Por në Shqipëri është edhe i hapur. Kur mund të gjesh sekser në çdo dojer, mund të gjesh herojen. Për shtypje më ka bërë dhe sekseri në ajo shkolla në Tiranë, në mos gaboj në Institutin Bujqësor, që u gjet fare kollaj. Fare kollaj, kjo është absurde. Ka probleme në arsim, ka probleme në të gjitha dikasteret, kyçe që sa i përket korrupsionit. Janë probleme që tregon kjo se korrupsioni ka hyrë në çdo qeliz të jetës publike, shoqërore në Shqipëri dhe është vështirë se shkruar mentaliteti që zgjidhen problemet me korrupsion. Është një shprehje e thuhet që kur merr di këtë ri në punë, ai thua do vish në punë në burimet njerëzore dhe thot ai mendon me mendjen e tij, nuk mendon se sa e ka rrogun, po mendon se sa do vjedhi. Kjo është një diçka shumë e gabuar që brezi thot po rritet me këtë gjë, sepse të gjithë mendojnë për korrupsion, për lëmor. Prandaj edhe tham që duhet të ketë ndryshim edhe të mentalitetit, që një gjë që nuk takon, një gjë që më takon, po më takon. Është një ndryshim totalisht. Duhet të ndryshoj. A ka... Unë do të them që a është bërë mirë gjatë qeverisës Rama, apo është bërë keqë, unë do të them që sistemi energjetik, vjedhja e sistemi energjetik, për mua është një gjë shumë e mirë. Të do ndalim. Në qovë se është për të mbështetur masat që mori qeveria për likuidimin e abuzimeve në sistemin e energjisë, pati dy qëndrime. Ai që lidhte telin e korentit se s'kishte tante e buk për fundon të në burg, ai që lidhte uzinat dhe fabrikat, vazhdojnë të prodhon. Procedoshe administrativës. Po? Unë ditë them këte që është një gabim. Totalisht. Unë kam parë raste që babai për atë të oksigenit, aparatur në oksigenit, ka i pështu dhe edhe ka raste një kafde kur më zgaboj, për edhe një dikush tjetër u arrestua, nuk më kujtoj diku në Shkodër, dikush hyri për të lidhur atë nga e keqja, nga skamja në mjeri, unë nuk jam për atë që ai tyjnë në burg. Nuk jam për atë. A i do masa këshilluse dhe mundësisht dhe shtetit i dalë për Zot që ati t'i gjedhë një punë, që ai mos e bëjë atë veprim. Me kjo ka aspektin e saj social, por vere... Të timi dhe social, po përderi sa jemi njerës, do timi dhe uman dhe social. Okay, humanizmi duhet. Qeveria vendosi në momentet e para, do më thonë veprojnë në mënyrën e ashpër ligjore duke futur këdo në burg. Pastaj, e pa që nuk mund të pagueshin kështu dhe mori masat e tjera, jo pagesat me këste, jo... Ne kemi një rast të ngjashëm këtu në Michigan, në Detroit. Po. Është sistemi i ujë sjellësit,
cilët abuzohet, siç është energjia në Shqipëri, ka qenë abuzuar, nuk është paguar nga një pjesë e banorëve të rrethinave rreth Detroitit, dhe shteti ka marrë masa duke dhënë afate të caktuara, kanë krijuar dhe fonde që ndihmojnë këta të paguajnë, pra nuk mund të bëhet thjesht unë po marrë këto masa dhe ai që ndërton gardhin e vet përfundon. Jam dakord, po jemi midis dy kulturave të ndryshme. Që do të thotë? Në Amerikë po ti thuash dikujt mos e bëj, nuk e bën më. Kurse në Shqipëri po ti thuash mos e bëj, e vazhdon ta bëj dhe prit momentin e fundit derisa ta arrestohet. Shiko, ti jemi faktik. Unë jam dakord që edhe u arrestuan disa njerëz. Jam dakord sepse abuzimi i tyre ishte shumë i madh. Unë do të them për njerëz që kanë pasur edhe biznese të vogla që kanë qenë shumë fritim prurse, që kalonin fitimin rreth 100 milion lek të vjetra dhe nuk pagonte asnjë peni, po pagonte 30.000 lek sikur ishte një shtëpi që jetonin dy pleq. Dhe për ata unë jam në dakord. Ligji duhet të jetë kufizues dhe shtrënguës dhe pak i liberalizuar si ligj, domethënë. Shiko, nuk do të themi ca të nënës e ca të njerëkës, por kur është ligji për të bërë ligj, duhet bërë. Kjo është ajo që duhet bërë. Të kalojmë tek një element që përmendëm më parë, tek lufta kundër narkotikëve. Kjo qeveri e filloi qeverisjen e saj me një aksion model për t'u lavdëruar për të likuiduar plagën e të shoqëruar të Lazaratit, për cilët kohët e fundit po duket sikur dhe Hollywoodi do të prodhojë një film. Megjithatë, ne nuk na duhen filmat që na përmendin për keq, por na duhen ata që na përmendin për mirë. Megjithatë, kjo është diçka tjetër. Por nëse Lazarati është në Lazarat është pezulluar kultivimi i hashashit apo i kanabisit sativa, në gjithë rrethet e tjera të Shqipërisë ka një boom. Si shpjegohet kjo? Unë di të them këtë që qeveria atë kohë kur e vendosim policia shtetit. Për mua është një falënderim për ish-drejtorin aktual, Artan Didi, sepse Lazarati ishte një vërtet një problematik, pasaj duhet të flasim edhe për rastin e sotshëm, se çfarë po ndodh me kanabisin, po duhet të flasim mirë për atë të shkuarën. Pati një sukses, ishte një vend i armatosur, komplet si një shtet jashtë shtetit, si një qytet jashtë qytetit, kur njerëzit kishan shtetin e tyre, që do thot vendosnin vetë dhe benin vetë. Ishte një operacion shumë i vështirë, unë atë kohë kam pas shumë miqë, kolegë, që kanë qenë atë operacion, ka qenë një operacion shumë i vështirë, i realizushëm dhe undërprej. Pasë du të këthemi prapë, kur Lazarat janë, ka qenë të shkëtështena armësh, aty ka dështuar policia me vrasjen e promesit policisë, Zotit Basha. Kur ka qështaj në armër, sa për i përkret, nuk do të veshme njërë me makinë civile. Policia shtetit do të këtë makinë blinduar. Sëpse këtu është një keq menaxhim i policisë. Kur meri informacion që ka qështaj në armë, nuk vjet me duar në gjepë. Nuk vjet. Sëpse, ja, humbja, ja, ati njeriu. është një keq menaxhim. Por, sa i përket aktuale, po, Shqipëria është vërtet që kanabisi është në gjithë teritorin, jug lindje, jug dhe veri. Por, ne bashkëbiseduam dhe më përpara që në Shqipëri ka metodat të tjera, mos prishim dhe rinë ka që sa të rriqe kanabisi, sepse kanabisi që prodhët Shqipëri ka një kohë gjashmujore. Dhe kjo është anë kohë e vjeljes. Nuk duhet ndodhë të kjo. Po kjo bëhet për show, të shkon ministri, merë 5 gazetar edhe 100 policë me lopata që përpiqen të presin bimet 2 metrat gjata? Po tani show apo show nuk e show, përderi sa quet nga opinioni publik që është një show edhe show mund tjetë. Për mua ka metodat të tjera, policit i ka humbur dignitetit të jemi realist. Policit, unë kam respekt për policin, e duat vënd, jo pëse unë jam shqiptar, pa përsi se jetoj në Amerikë, por unë e duha të vend. Dhe atë vend e duha të shikoj shumë e më mirë. Policisë, saj përket policisë, policisë i ka humbur digniteti.
Policia në organikën e saj sot paska dhe një lopat ose spat që është turp. Prejt kanabisin. Është diçka e pashpjegueshme. Dhe po të flasim sa i përket kanabisin, policia nuk ka forca për të prerë gjithë atë masivitet kanabisi. Duhet të aktivizohet dhe ushtria. Po të jetë për të puna për të prerë kanabisin. Por kanabisi eliminoshe me gjëra me lëndë me spërkatje. Edhe nuk mund të rritë që fare. Pse duhet të pritesh? Pse duhet të verë policia? Edhe Kosovë është me ullët. Sepse helikopterët, monitorimi. Helikopterët që venë me forzat policisë në zona që nuk hynë makina. Policët një vështirësi. Jita është rëzikuar. Thuet që janë njërës të armatosu që e mbrojnë kanabisin. Janë shumë gjera, shumë problematika. Po dhe një problematikë është e cunohen të kapen peshit e vegjel dhe nuk kapen kapet spaqatorët e vegjel, nuk kapet organizatorë, nuk kapet aji që paguan ata që mbjellin kanabis të majtë malit dhe në togat e kujtë nështë. Shiko, timi realist, peshit e mdhenjë, si mund të i quaj me peshit e vegjel apo të mdhenjë, nuk ndodhe në Shqipëri. Në basë informacionit që unë kam, apo peshit ndodhe në Hollandë dhe shdo gjë bërë me anë telefonit. Prendaj ndodhe dhe këto. Si e shpjegon deklarata në ambasadorit Pluit, cilë i tha Shqipëria është shëndruar si Amerika në kone Al Capone, si Chicago e viteve 30? Timi realist nuk të intervist nuk e kam gjuhë fare të këti, po me që po ma shpjegon, si e shpjegoj, në base dhe po, në base, nga që shikon këtë shambull të kanabisit, të gjithave që nga miratimi reformës, të gjitha këto ndodhe në këtë gjërë. A është kjo një presion ndërkombëtar për të arrestuar dikë me emër ose përfaqësues të politikës të cilët mund të kenë duart e tyre të ndotura në afera korrupsioni? Po edhe në base është një farë presioni, por ai që ka përshkuar në burg le të shkojë. Ky është mendimi im. Qose ka abuzuar mbi të drejtën dhe taksa pagueuse shqiptar që janë votuar, sepse të gjithë ata që vërtiten dhe lëvizin me taksa pagusit shqiptar, është gjunaf. Shqipëria të vuaj, është, le të arrestohen, aji që ka abuzuar të arrestohen. Unë jam dakord, absolutisht. Dhe po të jetë edhe kërcënim, pse jo? Sepse edhe votimi reformës ishte një kërcënim. Se nuk e deshën, opozita ishte faktike që nuk e deshte. Ti jemi realist. Me gjëtë opozita... Ti jemi realist, por unë prandaj e falenderoj prapë Zotin Meda, që bëri një, jo loj politike, por bëri një draft politik, që rëtha, unë jabë dhe do reqen që ose unë duhet futën burë. Ishte një gjë shumë faktike që po të donëte, që të dali diçka në vona, i pravat gjë e bënë. Gjitha të dikushe e quan këtë si një bluff politik. Zotit Meta, sëpse Zotit Meta është lakuar më shumë së tjerë. Dikush mund të quaj si një bluff politik, për Zotit Meta ka të reguar dhe kur u dha video që Zotit Meta dha doreqen. Edha doreqen, u e tua, dhe ajo video, që absolutisht unë e besoj që nuk është e vërtet, u faktua në ekspert të FBI-t. Për këte jemi të jemi realist. Ne të shpresoj me dëshirën e mirë që të gjitha ta me ti mbetemi asaj fjale që thatë të gjitha ta që kanë bërë krime dhe të tjenë për para sistemi të drejtësisë. Unë jam prapë e them që aji që ka vjedh, ka abuzuar, abuzimet janë të mëdhanë, në Shqipëri janë bosat më të mëdhenjë të Evropës, është i vënd që ka shpërthyrë në palate, që janë palate pashqitja dhe prapë ndërtohet, ku ndërtohet, nga vinë këto burim të ardhërash, janë tre rrugë, lidhja me politikën, prostitucioni, dhe droga. Janë tre fabrika. E tashi, mendoj se droga është bërë çështja kryesore, pse? Po, droga tani nuk e dim ku tregtohet një radhë parë. Nuk e dim kush e mbjell, sepse aktualisht nuk kemi kapur. Gjithmonë pritet kanabis, po nuk kemi autor. Se kush e ka mbjell. Kjo është një pjesë që duhet ta hetojnë. Duhet ta hetojnë. Shiko, mendon që mund të jetë një zgjidhje për luftën apo për dekriminalizimin e kanabisit idejët e hedhura të miratuar dhe në disa shtete amerikane për liberalizimin e kultivimit të si të ti për natyrë rekreative, bile dhe Michigani po hedhë disa... Shiko, Shqipëria është një vënd ku punësimi është i pak. Ti jemi realist për këtë, pa punësia është shumë e pak.
Unë, me teorinë time personale, mira po keq, unë jam dakord që kanabisi të liberalizohet, por jo të tregtohet në Shqipëri. Të tregtohet në farmacira për medication, për medikament. Sepse edhe fuqia punëtore, edhe këto të jenë nëpër sera, ti një fabrikë që siç e kanë vendet që e kanë të legalizuar që e bëjnë që ka punëtor, punojnë me orë pune, nuk po themi që ata të punojnë edhe të pijnë. Është shiko, dikush mund ta marrë për një degradim për Shqipërinë. Personalisht unë e shikoj si një mundësi të ardhme, sepse bie vlera. Sot qose bie vlera dhe bie vlera dhe është një është një duan i thjeshtë, domethënë, bie dhe kriminaliteti. Një shembull paralel me këtë do të ishte emigrimi i emigrantëve në mënyrë të paligjshme. Dhënia e vizave ndërpreu trafikun e emigrantëve. Po patjetër. Po edhe kjo është, domethënë, liberalizimi i kanabis do sjellë pak do sjellë një punësim. Do sjellë një punësim shumë të mirë. Është. Domethënë, ata që kanë punuar, sepse ata që kanë sot ku kanabis është mbjellën disa punëtorë. Ata ato lekë kanë marr, mund të themi edhe me gjak që kanë mbjell atë, sepse kanë punuar fsheras, por kanë punuar nga halli, nga moskamja. Ka sakrifikuar, se edhe mund të kapshën nga policia. Halletxhiu po flasim. Në kua flasim për me gjitha të ne bajmë bashkë shqetësimin e përgjithshëm që Shqipëria ka nevojë për një drejtësi të mirëfillt. Një drejtësi nga themelet. Nga themelet. Rruga e reformës në drejtësi është rruga e drejtë, varet tek zbatimi i saj në Por praktik. Nuk jam dhe për këtë që dëgjoj shpesh që në drejtësi duhet jenë magistrat, duhet jenë të kenë mbaruar jashtë, të jenë apsë. Në Shqipëri, e thash dhe më përpara, apo ka dhe gjyqtar me atë kursin e plejpave, apo ata ka dhe gjyqtar me dignitet që mund të ketë mbaruar atë kurs, që ka vite që ushtron atë profesion, dhe mund të jetë më mirë se këta magistrat të sotshëm, por që është me dignitet, që nuk ka një makinë luks, që nuk ka një shtëpi luks, që i ka trajnuar fëmijët në një shkollë ku vend gjithë, kjo do të thotë që ai njeri ka një personalitet, ka një dignitet. Po ashtu ishte koha, ashtu u trajnua për të bërë atë shkollë, dhe çfarë të keqe ka sot? Përse ne duhet ta hakmerremi sepse ai ka një shkollë 6 mujor mund ta quaj. Ai ka një shkollë si mund ta themi si shkollën e jetës atë. E ka kaluar 25 vjet deri 30 vjet. Ka dhe të korruptuar pastaj. Siç e tham që rrugët e korrupsionit nisin që nga avokati, probleme avokati që bëjnë rolet e sekserit, ka avokat që njofun këtë, njofun atë, dhe arrin deri atje lartë, deri në gjyqësori. Organi i akuzës dhe për, gjyqësori. Eqa, për të mos e përsëritur, të shpresojmë dhe të ambyllim me fjallën tuaj që herën tjetër, kur ne do të kemi do shifë të përsëri, pa tjetër. Të uftojmë të mos kemi të njëjtin epitet për gjendjen Mendoj që herën tjetër duhet të flasim për fantazira që edhe mbasë ndodhin dhe s'ndodhin, për Shqipëria ju urojmë që të bëhet sa më mirë, ti dëgjojmë të jenë sa më mirë, sepse ai vend na dhëmb. Dhe Shqipëria dhe shqiptarët them se do kalojnë në rrugën e dur. Këtë urojmë të shpresojmë, të presim dhe të flasim. Ervis, ju falenderojmë juve Falenderit dhe juve, dashur. Përfitojmë nga rasti nëpërmjet jush edhe bashkëdhetarët tanë që ndodhen në Boston që kanë mundësinë të na ndjekin nëpër platformën Shqip TV. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur të rishikus të televizionet e shqiptarit Amerikës, të mbaruam bisedën tonë me juristin Ervis Zholi mbi reformën e drejtësi, rrugët e sistemit, mënyra se si realizohet ajo dhe çfarë presin shqiptarët në përgjësi dhe sistemi i drejtësis nga kjo reformë. Do takohemi në emisionin tonë me të ftuar të tjerë, në emisionet të tjerë. Natën e mirë.